Jo vetëm një shfaqje realizuar me perfeksion në detaje, e cila rëmbeu duartokitjet e publikut, por dhe një bashkëpunimi i arritur midis dy teatrave, të cilat dukeshin përgjatë gjithë shfaqjes si një trup i vetëm. Dhe ky bashkëpunim nuk mund të kalonte pa vlerësimin e merituar. Në fund të shfaqjes, Shakespeare zbret në vlorë, në natën e tij të parë, vlerësime për dy trupat performuese, një certifikat mirënjohje edhe mbi të gjitha një trofej që mban emrin dhe figurën e të madhit Shakespeare, akorduar nga Bashkia dhe Teatri Vlorës, për Teatrin e Gjakovës dhe Prizrenit, nga drejtuesi i Teatrit Petro Marko Sokol Toto. Festivali i Shakespeare-it është një busti Shakespeare-it, gjithashtu dhe certifikatat për të dy teatrot që kanë bashkëpunuar për këtë shfaqje sot. Teatrin Gjakovës dhe Teatrin Prizrenit. Për Teatrin e Gjakovës, drejtoresa e teatrit. Për Teatrin e Prizrenit, drejtori. Të ngritur në këmbë si vlerësim për një shfaqje të realizuar mjeshtërisht dhe mes duartokitjeve kanë shprehur emocionet dhe mendimet e tyre për natën e parë të edicionit të parë të shfaqjeve të Shakespeare-it në Vlorë, nënkryetarja e Bashkisë së Vlorës, Irena Toshkallari, drejtuesi i Qendrës Kulturore Aulona, Seimen Gjokoli dhe aktorja e mirënjohur Raimonda Bulku. Një mrekulli. Jam shumë i sigurt që ka qenë një nga shfaqjet më të bukura që unë kam parë në Teatrin Petro Marko. E mrekullueshme. Shakespeare dhe e dim që i madhi Shakespeare është në çdo kohë kaq aktual sa që e shijon, e shohim ne. Ishte vërtet shumë breslënëse, mund shihej edhe nga mikpritja që pati nga i gjithë publiku, në kujdesin e veçantë të kryetarit të bashkisë, çelët sot festivali Shakespeare-it, Shakespeare-i vjen në Vlorë dhe juftojmë që të ndiqni dhe shfaqjet e tjera gjatë javës. Tepër e bukur dhe një shfaqje ndryshe, krejtësisht të veçantë kanë sillsuar këtë premierë të parë, edhe spektatorët që ishin prezent në sallë. E mrekullueshme, shumë merituar dhe çmimi. Shumë i merituar. E bukur shumë gjyra që kishte kaq pjesëmarrje, më shumë duhet kish. Sigurisht e veçantë, se më pëlqen shumë trupa e Prizrenit, edhe sigurisht e Gjakovës, bashkë, më pëlqen shumë.